Në ditën botërore të muzeumeve, Muzeu Historik i Shkodrës ja ka kushtuar aktivitetet fëmijëve të shkollave deri në moshën 12 vjeç. Ata janë mirëpritur në mjediset e jashtme dhe të brendshme të këtij muzeu për të pikturuar objekte që ekspozohen aty, si dhe ato të frymëzuara nga jeta e përditshme. Kjo është një aktivitet që titullohet e pikturojmë trashëgimin ton, është në kuadër të gjithë përpjekjeve që ne bëjmë për të riafruar pranë muzeumeve tona vizitorin vendas, duke i respektuar dhe vizitorët e huaj. Ne mendojmë që ky është një aktivitet i cili do të zhvillohet në muajin shtator në marrëveshje me zyrën vendore të arsimit të Shkodrës dhe me gjitha shkollat, sepse jemi të bindur që vetmja rrugë, si thosh, për të ruajtur diçka nga origjinaliteti jon, është kuptimi, komunikimi, përfaqësimi i vlerave tona si shqiptar. Specialistja pranë këtij muzeu, Seda Çano, thotë se pjesëmarrja e fëmijëve në këtë aktivitet është e gjerë, si nga shkollat e qytetit, ashtu edhe nga ato të njësive administrative. Kemi nxënës nga të gjitha shkollat, kishim edhe nga shkolla Velipojës, kemi edhe nga shkollat e Shkodrës. Nxënësit janë shpërndarë për pjesë të ndryshme të muzeut edhe secili po pikturon sipas dëshirës pjesë të muzeut. Kjo ndikon sepse edhe memorizon më tepër, mëson edhe më tepër për historinë e objektit, por edhe shërben si një urë mes të shkuarës, të tashmes edhe të ardhmes, duke krijuar një vazhdimsi edhe një dashuri më të madhe për objektet edhe për kulturën e trashëgimisë tonë kulturore. Fëmijët kaluan kështu një ditë ndryshe në mjediset e këtij muzeu, larg rutinës së përditshme të shkollës. Muzeu Historik i Shkodrës, përveç pritjes së përditshme të vizitorëve dhe turistëve të huaj, ka hartuar një program të posaçëm vjetor për veprimtari me nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe të shkollave të mesme.